veçanta tash është që e kemi tëftuar në studio dy vlezër. Dy vlezër, dy artista, dy muzikanta, dy këngëtarë. Jem nderuar që sonë të jena me juve, që kemi një respekt jashtëzakonshëm për ty i nderuar, për Fatmirin, për Xhelalin. Și kemi kemi pe vlazën, vlazit më të mbaj. Ata kanë këtu para neve, vitet 80-ta më herët. Lulet bukur, tash se do ta kemë për herë. Po, gjeri së mbrak, qysh, se fëmi, këm pas qatë. Nuk kom shku shumë me gjithë kanë, adin, përveç me grupë tamin, me violin, po me shoqni. Friku vlutu, roji si vlutur. Gjithmonë kom thonë për vetit, kisha mu bo si ndryshit. Njeri këtu që kem s'kom për balë, adim, po ti ke thonë, kom shku të ndryshit, po tash na pe perspektivës tem, adim, ty dene, amo në atyrë që këna rështë të lija o nuk këna mujtë me më rri bashkë ditë e te, adhe në të kështë të që për shtë të lija, ta i e ka me njerë.